Përseri kartumi Martina i komunës e Plambës është në qenër të vëmendjes e medjave e sidomos të atyre të vendeve të rajonit dhe të diasporës. Qik njofton se klerikët ortodoks sërbë me një grupë qitetarës të pa identifikuar të shëqruan nga forcat policore, janë dyndur përseri drejt fshatit Martinaj për të vazhduar e rindërtime në një kishë ortodoks e sërbë të vitit 1935 në pronën e uzurpuar të familjes prelvuka e cila kishte një vatër të gjenocidit ndaj shqiptarve. Ky është provokim i radhës i kishës ortodokse sërbe, bështetur si që thuhet nga poshteti Malazijas ndaj populates etnike të Martinajve, pas arestimit të 23 banorëve të këti fshatin e majtë i vitit e galuar për shkak të protestove pajësore kunder ndërtimit e kësaj kishe. Si pas qikot, Populata eksajane në ndërtimi në një kishe ortodokse sërbe në një fshat të banuar me popullësi të besimit islam e eshe si vazhdimësi presionesh nga shteti Malazies, për derisa po në Martinaj, tash një vit vazhdo grumbullimi i mbeturinave në bikodrën e përandoreshës i lidhe i erina, e cila jo vetëm përbën rëzik për shëndetin e banorve, por përdozë vlerat të shikimisë populates autoktone shqiptare në këtë fshat. Si rrjëdoj partitë politike shqiptare, si dhe organizatat jo qeveritare të shëqerisë civile nga diaspora, kanë paralejmëruar protest të këmbasadatë malazese në përshtetet e rajonit, si dhe në Evropë dhe shtetet e bashkura të Amerikës.